alayhi salatu selam, po të meditojmë dhe të shohim, do të shikojmë se gjithmonë ku profeti alayhi salatu selam e falte namazin e sabahut, pas namazit të mëngjesit, pra të sabahut, thoshte një lutje që padyshim që duhet të jetë për secilin prej nesh, që kjo lutje, pra ne të lutemi Zotit me atë që u lut profetit alayhi salatu selam, por edhe të kuptojmë dhe logjikën e lutjes që profeti alayhi salatu selam i lutesh Zotit tij. Sepse nuk ka formë më të bukur dhe lutje më të madhe vetëm ashtu siç është lutur i dërguari i jon, sepse lutja e tij do thot lutje e sakt, e pagabushme dhe e pranueshme tek Zoti i lartë madhëruar. Profeti Muhammed alayhi salatu selam gjithmonë pas namazit sabahut bënte një lutje dhe kjo ishte prehershme. E të regon Imam Ahmedi në librin e ti në Musnet, ashtu dhe Imam Ibn Majah thot, se profeti alayhi salatu selam pas namazit të mëngjesit pra të sabahut, thoshte, Allahume inni as'aluka ilmen nafi'a, wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbilan, thot, o Zoti im, të lutem më jep diturit të dobishme, dhe furnizim të mirë, dhe të mi pranosh veprat e mia. Le të qëndrojmë pak i ky hadith i profetit alayhi salatu selam, që përveç që është lutje, por është edhe mësim për muslimanin se si ai duhet të lutet dhe se si ai duhet të veprojë. Ne po të meditojmë pak këtë hadith, profetit alayhi salatu selam, i cili këtë lutje e bënte pas namazit të sabahut, e bënte këtë lutje pas namazit të sabahut, që do të thotë e fillonte lutje, e fillonte ditën e tij duke ju lutur Allahut lart madhëruar. Duke ju lutur Allahut xhelle xhelaluhu që t'i jepte dituri të dobishme dhe furnizim të mirë dhe gjithashtu që vepra e tij ishte e pranuar tek Zoti i lart madhëruar. Kjo lloj lutje në vetvete ka një lloj logjike që në këtë rast muslimani përcakton qëllimin e ditës së tij. Pra, kush janë qëllimet dhe kush është plani jot në këtë ditë? Dhe që me lutje ti e kupton që plani im dhe qëllimi im që të realizoj në këtë ditë janë tre. Diturie të pishme, që të përfitoj, furnizimin e mirë, dhe gjithashtu vepra e mirë që është e pranuar të Zoti i lartë madhëruar. Dhe në momenti kur njeriu në lutin e ti, që i lutet Zotit, përcakton dhe qëllimet e ditës, pa dyshim se është i suksesshëm në atë ditë. Edhe gjithashtu e bën muslimani që mos të humbasi kohën e tij këto gjëra të cilët janë të padobishme për të. Dhe momenti kur ai vendos planin e tij ose vendos qëllimet për të realizuar gjatë ditës, atëherë është më i përqendruar dhe gjithashtu dhe është më i suksesshëm për të realizuar këto qëllimet që ka. Jo vetëm që muslimani në lutin e ti i kërkon Zotit që t'i realizoj këto, por se ka dhe i logik tjetër, dhe logika është se kjo gjë muslimani të regon në nështrim total ndaj Zotit, dhe gjithashtu i kërkon ati ndim, dhe i kërkon ati forcë, pra i kërkon Zotit që t'i japi forcë dhe mundësi, dhe ndim për t'a realizuar këtë qëllim që i ka vendosur gjatë ditës. Sepse realisht, kjo lutje nuk është vetëm qëllimi ditës, por në realitet kjo lutje është qëllimi i gjithë jetës muslimanit, që të përfitoj diturit dobishme, një furnizim të mirë, po gjithashtu dhe vepër e mirë që është e pranuar tek Zoti i lartë madhëruar.